në proces e ftuar speciale, Sara Gjoka! No! Po ku ka më bukur, mor Manush, ku ka më bukur? Qa ndodhi se skenari është tjetër, këtu ndodhë tjetër? Tani dalim dhe ne jashtë skenari? Ka ardhë paket, kjo sorën një nga Brilla. Dhe gjotë, lutën një vinë, duaj një foto me Alesja Babin me zgocove. Alesja, hajde, dita verës një fotografi speciale. Oh, la, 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 la. Ra skenarët, sepse, në fakt. Foto e di afrode ti. Atere, Sara, më prezento pak qunin që këshën plan sidhje, shpejt. Gabriele, me zdini. Do të them edhe pse? Pse Gabriele Vezini, e Gabriele Gjot, pse Gabriele Vezini? Do të them arsyen pse bëm të ndryshimin sot. Se ne gjithmonë dalim cifte-cifte, po sot donim të ndryshonim skenarin se në shenjë solidariteti kemi pasur dhe festën e 8 marsit. Dhe ku ka më bukur se fuqia femrave. Super. Po dhe Gabriele. Kë kishe di Gabriele, kë kishe? Dhe i shuaj special është Ari. Arba Kalli. Oh! Pyetje për Gabrielen me spec. Pyetje me spec për Gabrielen. Gabrielen apo Gabrielen? Për Gabriela Arapin pyetje me spec. Më mirë Tan Stoka apo Arbakalli? Po që më ka marrë malli për Tanin. Ishte mirë drejq. Nga ngeli filmi për gjys. Se i shkut, shkut një kjovaj? Jo, pra, se pam. Një super proces, ekipi unë të gjojnë vëpune, pa, humë më në to. Ari të pashtë të shqetsuar me Gabrielën, që patë? Ndodhë me gjithë, mos u shqetso, po ti e të tregove. Në cilën, po jo, thjesht me ndodha mos, po bëna i provokim nga ato të zakonëshmit, po shpëtunë. I ke pashtë tatat ke Gabrielën? Shko shifi, Ligran. Shko shifi, shifi. Qërë të shofë mërë? Shtatat. Ai, s'ka një zilevat se. Shfarë thotë me, nuk e kam i të në farë. Ku t'i shofë më rëbur? Dija jo? Prostë në gruja. Kape gjekpotin më rari, kape. Oke. Kemi një kronik bukur sot? Se me qemi kja dhe komptares? Qfarë kronik e kemi? Atere, shiftu, ka shënuar gol Reimane, ka bot 2 gola o Zuni. Broja po afrojt aty ku duhet, si ka dheshi 2 gola. Më mirë se ka që Ales kemi që nësia. Sa shumë pas, kemi këshu që ta në redi po afron lista e komptares. Do të ketë ndoj një surprizë për ty? Si e sheti? Unë me ndoj që lëtare tashme e din janë kontaktuar ata që dojen në listë. Po të ishtë pak më të futur në mardhënet me ta, do e dini se kush ishte dhe kush nuk do ishte. Sepse për danë 17, që anë kontaktuar për para lëtaret, do të bëhet një listë. Bëhet një listë në qikë me e gjërë se sa... E ta shikur se di Viktori që është dhe shoki mana e ta isja të regon nga të dine. Lëtari i kërkohet dhe diskresion në momenti që kontaktohen, sepse, por ka një veqori që listë të anish me e gjërë se sa lista e lëtari që të shkojnë në Europian. Kjo është një paralist, kjo është një paralist. Pra, merën më shumë lëtarë tani, këshu që do shikojmë këtë gjitha lëtarët që neve shikojmë tani që paralizojnë gola dhe janë gjithet mirë, do të shikojmë të kjo listë, do shikojmë dhe ata që ishën egzistusët. Pra, 2-3 lëtarë të rinjë, ta që po shfaqin mirë, do jenë në këtë listë. Dhe pasaj në ato dy ndeshe, po dhe në vazhdimësin e asaj se shfarë do bëhet, kanë mundësi për të përplasëm një tjetin, për të parëm nga afë, për të njohë me trajnerin, sepse për shumë janë disa lëtarë që nuk janë njohë me trajnerin, nuk i ka grumbulluar kur dhe i nuk i nje. Cilët janë këta? Po Reimane për shumë nuk është grumbulluar kur nga Silvinho, asë njerë. Dhe në momenti që a i futë dhe atje, do shikohet edhe se si, se qëfar koezionit do këtë me skuadrën, do sarë, si do jetë impakti njerëzori i ti, dhe në përveç, sepse këtu tani bëhet fjalë për lëtarë që duhet të integrohen shpejt, pra. Pra përveç cilësive teknike, duhet dhe lëtarë që tjenë shpejt integrohen me trajnerë me shumë, sepse ata një jetit dhe njojnë, se ka qënë pjesë e skuadrës Reimane për para një viti, po themi. Por ka një gjëgjë. Ti e njefë më mirë se gjithë, ne të pak në tu se si luan komptare e jonë. Po. Si që njefë një kosisht, meritat e Reimanet, apo nëjë tjetëri që nuk ka qënë kaq pjesë e komptares. Sa të vështirë do e ketë Reimane në inkuadrimin e kësaj dhe loje që bëjmë ne? Asha dapë Reimane për futbolin që bëjmë ne me Silvinion? Atëherë, po të bëjmë një vlerësim, se si në opinionin tim bëhet rekrutimi lojtarëve, se ata lojtarët që merën. Forma e lojtarëve, ndikon për kur lojtarët kanë vlerat për afrëta.
Pra në kjo se janë aty aty, po themi, o, këtëm cikalleshi manet, cikalleshi uzuni manet, për rolën e asajt parë, po themi. Pasaj, lojtarët që janë më ngjëndë, ta që poshtën e më shumë, që janë në një freski fizike dhe kondicion psikofizik më të mirë, a i ka prevalencë me tjetërin. Kur vlera absolutin, lojtarët është më e lartë se sa një tjetëri, gjëndja aktuale, më falin, nuk është se ndikon shumë, nuk është ajo që prevalon në përzjedhje që bëhet. Më kupton se ky është gabimi. Thonë për shembull që, pse ta marri filani, po themi, po, ore të flasim troç, pse ta marri brojnë, brojnë nuk po luan, nuk po bën. Do të jemi të qartë për të. Vlera, po themi, absolute e lojtarit, është më e lartë se vlera e gjithë lojtarëve të tjerë tanë. Pavarësisht impaktit që ka pasur skuadrës, kohezionin me skuadrën, asaj se çfarë ka dhënë, po themi në këtë një vit në fundit, se përpara këtë një viti ka dhënë, ato që ka dhënë ka qenë shumë. Kështu që kjo do jetë ajo që trajneri do vendosë në këtë rast. Problemi është që na bën shumë përpara. Po them, po detyrat mbrojtëse, domethënë, ke parasysh që ai do të mbrojë 8 minuta. Me këtë ka më mirë influencojë këto që trajneri që me këtë mbroj më mirë se me këtë. Pra e kam një sinus, po me këtë ka detyrat, domethënë, kjo si funksionon gjetruri i trajnerit. Ka një gjë. Për shembull, Uzunin ai kur e ka marr për lojtar krau. Qartë. Në qoftë se futet aty në qendër, Uzuni, pastaj konkurenca bëhet shumë e lartë, se nuk mund të marrë më shumë se 2 lojtarë në atë pozicion, ja 3 maksimumi. Më kupton? Pra do ketë lojtar përpara, lojtar goli, sepse do na duhen. Në qoftë se të gjithë pozicionet e tjera dyfishohen, dublohen, po themi, atje përpara mund të ketë 3, por ne jam në ambër 5 lojtar atje përpara. Në qoftë se Uzuni do luajë në krah ose do ketë një që janë këta të 5, i themi çik emrat. Që është Reimana, Cikalleshi, Uzuni. Daku, me gjithë ata. Daku dhe Broja. Daku dhe Broja. Kjo është pesi që kishin mendje? Po këta janë, këta janë. Këta i kanë, këta i një din gjithë. 5-9-qit, si dhe thë, 9-qit e që mund tjetë. 5-9-qit. Në kjo se Uzuni grumbullohet, futet në listë si lojtar krau, atëre ngellet një më pak për të grumbulluar. Por prapë, të gjithë atë tjeret, tre mund të merren atje, se katër nuk i merr dot. Ka një gjë që Broja luan edhe në krah. Pra lojën e tij, po themi me U21, me U19 ka luajtur edhe në krah. Por ai ka u bë disa vite tashmë që ai përdoret vetëm si mos i parë, ose kur ti luan me dy përpara. Mm-hmm. Pra kur luan 4-4-2, po themi, kur luan me dy përpara, kjo mund të jetë një nga ata të dy. Pra këto janë të gjithë variablat që do ketë trajneri në mendje, të cilat do gjithmonë duke pasur parasysh dhe kontributin e se çfarë kanë dhënë ata lojtar deri tani. Okay, lojtarët e tjerë, ata që kanë qenë në ata diskutojmë dhe gjikotuire di Jupit sepse atë kanë si parë sot. Faleminderit. Sinemati,